Përshëndetje, jam një vajzë 19 vjeçare, dhe si vajzë kam qenë gjithmonë shumë e urtë, por edhe shumë e zgjuar. Për babain tem, isha taman si një princesh, pasi përfundova 8 vjeçaren me nota shëmbullore. Kushtet nuk i kemi të mira, për babaim bëri të pamundurën qënë të vazhdoja shkollimin e mjekësisë. Dhe ashtu u bë, gjithçka ishte për mrekulli, shkova dhe u pranova në shkollë të mesme për mjekësi, ku shpesh herë shkonim të bënim praktikën në spitale të ndryshme. Derisa një ditë shkatrova mundit e babait tem, po ashtu dhe jetën time. Fillova praktikën në spital, aty dhe filloj ferri em. Aty një kolegë gjatë tërkohës vetëm më shikante, më përcilte kudo që dilja. Nëse një her isha vetëm, a jeshte pas meje. Filloj edhe mua më pëlqy, jo se isha interesuar për lidhje, por se shoqet e mia më thanin, shiko sa i bukur është, pastaj është dhe doktor. Pas këtyre fjalëve filloj të më pëlqente vetja. Fillova të vishesha bukur. Bëja grem paksa dhe babaj me pyeste, pse i gjithë kënë ndryshem, ti e bukur kështu natural, dhe nuk e nevoj të grimohesh. Ai nuk dënte që unë të bëja një vajzë e lazdruar, por dënte që unë të shkollohesha dhe të bësha një mjeke e zonja. Letë jetë kjo hera e fundit më tha, mirë po, si qdo e re nga shtëpia njësësha pa grem. Por pak më mbërrit në spital, hyja, pak buzët dhe qërpek i lyeja. Nuk isha me të vërtet nevoj, se isha e bukur, po që mendja ime, mendoja se do të dukem dhe më mirë. A insistante që unë të isha asistentja e ti, dhe në ordinancë private që a je kishte. Jo se kuptoja shumë nga puna, por qëllimi i ti ishte të jem afër ti, dhe me shumë lutje pranoi baba e em. Dhe on, tani më, vetëm kur isha në shkollë, nuk shihesha me ta, për ndryshe, gjatë tërkohës isha me ta. Ai më plotësonte të çdo dëshirë, që on kisha. Tani e kuptoj se sa më lumtur isha, kur nuk kisha se çfarë të ha dhe çfarë të vesh, se sa tani që më plotësonte të gjitha. Gabova dhe fillova lidhjen me ta. Ai më bëri të veten. Dhe ati, ja fala edhe vajzin time. Dhe për herë të parë, kur më puthe, ishim në vendin e punës. Po ashtu, edhe kur më mori vajzin, ishim atë, në ordinancën e ti. Ku ishim vetëm ne të dy. Kur më thirri të shkoja në ordinancë, dhe në derë vendosi një letër që jemi në pauzë. Mendova çfarë po bën kë. Kur u futëm brenda, ai e kishte rregulluar vendin në mënyrë shumë romantike. Dhe atë filloi të më puthë, dhe unë ja ktheja. Më pas, u zhveshëm dhe ai filloi të më lëpinte tër trupin tem, nga koka deri te këmbët, kur asnjëherë mua nuk më kishte prekur askush me dorë, dhe kë ishte i pari për mua. Më pas, unë dalë në zogun tem, i cili ishte ende me vajzni, dhe filloj të më lëpinte. Më lëpinte atë shumë, gjë që nuk i kisha provuar asnjëherë, dhe po më pëlqente te i mase. Dhe çdo moment, isha gati që të mbërrija ekstremin e në të pa ma futur shkopin. Por unë i thash ati se shkopi nuk ta lëpi, sepse nuk dija, dhe më tha në regull, pasi ishte hira e parë. Më pas, e lagu shkopin e ti dhe filloi nga dalë të ma foste në zogun tem. Por on kisha dhimbje, dhe ai më thante që vetëm në fillim është kështo, pastaj kalan. Më pas, më kapi dhe më shtrëngoi. Atë shumë, derisa e futi të gjithë shkopin e ti brenda zogut tem. Rrinte ashtu dhe po pushante, derisa mua të më kalon të dhimbja e madhe.
më pas filloi të ma bënte atë punën, duke lëvizur nga dhaj. Në fillim kisha shumë dhimbje, por më pas e ndjeja dhe po më pëlqente shumë. Atë dit e bëm atë punën 2 orë pa ndalë. A i nëzori lëngun e ti rrëth 3 herë, dhe pastaj, duhej që dhe të vishëshim dhe të filanim punën. Gjithë dit, pas punës, ne kryenim atë punën. Në ordinatë dhe më kënaqë të shkom, shkopi i ti, i cili ishte shumë i madhë. Dhe më pas unë fillova edhe t'ia lëpia herë pas here. Kur ai ishte duke punuar në zyrë, unë i shkoja poshtë tavolinës, ja zhvisha pantollat dhe filloja të ja prekja shkopin e ti, derisa ja ngrija mirë. Më pas, fillova t'ia lëpia, aq mirë u mësova, dhe po ndjeja shumë kur ja lëpia, më pëlqente. Por, pas disa ditësh unë kuptova që ai ishte i martuar dhe kishte një djalë. Atë ditë u dëshprova shumë, kur gruaja ti erdhi në ordinancë, dhe u njoftua me mua duke mu paraqitur si gruaja e të dashurit tem. Unë mbeta e habitur, por me vete thash se ai ishte shumë vite para meje. Ishte diku rreth 16 vite më i madh se unë, por dukej shumë i ri. Atë ditë që kuptova se ishte i martuar, kishte edhe një djalë, gati në moshën time. Unë u dëshprova, sepse asnjëherë s'kisha dyshuar, as që më shkonte në përmend se unë do të përfundoja në shtrat me një burrë të martuar dhe të ma kryente atë punën, derisa e kuptova të vërtetën. Më pas u largova nga ai. Sikur nuk më mjaftoi kjo, kur kuptova që unë po presja një vajzë nga ai. Ajo ishte goditja më e fortë për mua, për të hequr vajzën ishte bërë shumë vonë. Kisha bërë 8 javë dhe askush nuk pranante ta bënte një gjë të tillë. Vendosa t'i tregoj atij se nuk kisha zgjidhje tjetër. Nuk dija si të veproja, dridhesha e tëra, nuk haja, nuk flija, nuk mësaja. U shëndrova në një femër pa vlera. Kur i thash ati se po pres një vajzë prej teje, tha nuk e ke me mua. Çfarë thua i thash ti? Është vajza jote. Mua nuk më ka prekur askush tjetër përveç teje. Nuk pranon askush as të ma heqë vajzën, as një mjet, pasi është bërë të t'japshe. Në shtëpi nuk kam vend. Ai më propozoi që vajzën ta lindja dhe ta lija atje, dhe unë të rria në banesë, dhe ajtë më siguronte të ardhrat mua. Unë aty u çmenda, thash, a unë jam ajo që më mashtrove mua, asnjëherë nuk më pas ke dashur. Më tha të dua dhe atë shumë, më shumë se jetën time. Dhe ti e di këtë, për nuk e di se çfarë të bëj. Atë shumë të dua, sa që dua të jem me ty në çdo moment, por është e pamundur sepse unë kam një familje. Të lëndova më falë, por nuk dija as si të sillem me ty. Nuk duhej të ndatë kështu. Atë ula me njëherë në një ulse dhe qëndrova ullur 20 minuta, sepse nuk më mbanin këmbët. Babaj dhe nëna ime e denin se kam diçka, më shenin të mërzitur, të lodhur, dhe nuk kesha më fuqi as të shikoja në fytyrë, e as në sy, sidomos babajin që esha princesha e ti. Vendosa ti tregoja tashmë çfarë kisha bërë, siç më propozoi ai që të qëndroja në banesë, por nuk isha plan që ta hiqja vajzën e ta lija aty. Dhe ati i thash që më ke prishur jetën, jo vetë mua, por edhe vetës. Dhe i tregova babajt se unë kam përjetuar një dashuri dhe jam në lidhje, dhe është vonë që të kam treguar. Së kur të kisha thënë më herët, nuk do të zhytesha aqë thejë. Ai më përzuri nga shtëpia, dhe pastaj, nëse doni që historia të vazhdoj deri në fond, bëje një video like. Ndërsa nëse nuk dëshironi të vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe.